Nëse sot do t'ju thonë që me një buton mund të ndryshoni të ardhmen tuaj, ju do ta bënit? Pra, qoftë një buton, qoftë një fjalë, qoftë edhe një eveniment. Pra, nga sot, të shtypni butonin ose të ndodh diçka që të ndryshojë jetën tuaj. Pra, ju do ta bënit? Normal që dikush nga ju do thotë nëse është për mirë, pse jo? Atëre do t'ju bëj pyetjen tjetër. Do flasim pak për filozofi, më ndiqni pak, kemi folur shumë rrallë për filozofi dhe unë dua që t'ju them një teori vërtet që fillon që nga kohrat e lashta, por Jung ishte ai që transmetoi më tej, pra psikologu Jung, Carl Jung. Dhe në qoftë se ju keni bërë një gabim në jetën tuaj të të kaluarën, sa herë keni menduar që ta korrigjoni atë gabim? E keni menduar? Sa herë mendon? Që të gjithë, sepse askush nuk është perfekt, që të gjithë gabojnë. Dhe sot do flasim për këtë argument sepse jam vlen që ndonjëherë të flasësh edhe për këto argumente që janë tepër të rëndësishme. Bile unë do të shtoja që ky argument është thelbësor dhe do t'i them se përse dhe jam i bindur që do bindeni. Si gjithmonë, kush është këtu rastësisht dhe nuk e ka bërë ende, bëjini like faqes dhe videos që të shihemi sërish dhe ju falenderoj që jemi bërë bashkë. Atëre, shumë prej nesh në gjatë jetës sonë bëjnë gabime, shumë. Po thuaj të gjithë, që të gjithë bëjnë gabime, të mëdhenj dhe të vegjël, të pasur dhe të varfër. Bile do t'ju them, si thoshte Einstein, një njeri që nuk bën asgjë, nuk i ndodh gjë. Pikërisht pra sepse nuk ka mendim që të zhvillohet. Pra ai rri në pozicionin e tij. Dëgjojeni me kujdes fjalë për fjalë ato që do t'ju them. Nuk ka folur asnjëherë për këtë temë dhe është e vetmja herë që po flasim, e para herë që po flasim për filozofi. Është filozofia e jetës, këto janë studime të kryera nga shumë njerëz të shquar, por edhe të aplikuara nga disa njerëz që japin mësime studentëve për më tepër dhe ata studentë që kanë mësuar, që kanë ecur në jetë pikërisht duke u bazuar në këto filozofi. Dhe po thoshe që shumë prej nesh gjatë jetës sonë mundohemi që të bëjmë diçka. Mundohemi sepse gjithsekush është i detyruar që të jetojë dhe mbi jetesa krijon edhe anomali. Kush janë anomalit? Me kujdes do t'ju them një nga një. Anomalit janë që ti kur shkon për shembull të kërkosh një punë, ti nuk i ke bazat, kështu që je i detyruar që ti mësosh bazat. Pra, të kesh baza që ti të gjesh punë, sepse nëse ti nuk e njeh punën, si do punosh? Pra, kjo është thelbësore. Tjetra, ti nëse nuk ke shoqëri ashtu siç duhet, shoqëria jote, me fjalë, jo shoqëria, por jeta jote do të jetë monotone me të njëjtit njerëz, sepse nuk ka si quhen, rritje ulje, pra nuk ka akses në një niveli tjetër, sepse janë të njëjtit njerëz, pra ti nuk e ke rritur mirëqenien tënde ose perspektivën tënde, ti nuk ke një perspektivë, sepse je në të njëjtin vend. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që ti duhet që të njohësh njerëz të tjerë, por keni kujdes, sepse duke njohur njerëz të tjerë të dy niveleve, pra i nivelit më të lartë se ty, se masa, se ajo shoqëri që ti ke, dhe të një niveli më të ulët, ti do ta kuptosh me njerë. Pra do kuptosh që ai tjetri është i nivelit më të lartë dhe tjetri më këtej është i nivelit të ulët. Ktu bën dy gabime. Po thuaj pjesa dërmuese e njerëzve, jo sepse unë jam perfekt, unë po ju them ato çka di. Gjëja e parë, kur shikon një nën nivel, po thuaj se pjesa dërmuese e njerëzve e nënvlerësojnë atë nën nivel, sepse mendon që ai është më pak i informuar, apo është ignorant, apo është budall, dhe e nënvlerëson. Por në çdo individ që takojmë, ne mësojmë diçka, sepse edhe ai që ju shihni aty, edhe ai do të mësojë diçka, sepse ka diçka që ti do marrësh, që do mësosh. Për shembull, edhe ai budallë ku që ai ka një budallë që thua e mësova se ku qëndron problemi. Pra ti mëson gjithmonë. Ndërsa, problemi tjetër është kur takon një mbi nivel. Kur takon një mbi nivel, po thuaj se të gjithë pjesa dërmuese kërkojnë diçka. Kjo ndodh për ata që janë më pak me nivel. Pse? Sepse kërkojnë që të rriten dhe kërkojnë gjithmonë diçka nga ai që kanë përballë. Mirë po ai trembet. Trembet sepse
shikon nga ana tjetër që ti ke nevojë. Dhe në këtë prizm ti ke gabuar, sepse po e largon. Pra ti duhet të afrosh tjetrin me ndihmë vetëm për t'u informuar, jo për të kërkuar, pra për t'u informuar për jetën ose për punën e tij, sepse aty do mësosh. Tjetra, ne kemi gjatë gjithë jetës sonë, për shembull, ka patur raste që kemi gabuar dhe nuk kemi kërkuar falje. Faljet janë thelbësore, sepse të kërkosh falje do të thotë që ti e ke kuptuar atë gabim, qoftë edhe pak, por sidoqoftë nëse ke bërë gabim, nuk diskutohet, por tjetra, ti në këtë mënyrë ke bërë një hap më përpara, pra me ndërgjegjen tënde. Do të thotë që ti e ke si mund të quhet, e ke tejkaluar, jo tejkaluar, por ke ecur përpara të atyre parametrave që ka karakteri yt. Dhe kështu fillon edhe rritesh. Pra dal nga dal, e shikoni këto fazat, janë dal nga dal rritja. Por gjëja më kryesore në absolut, të gjithë gabojnë. Por në momenti që ti pranove gabimin dhe ecën më tej, atëherë, në një moment të dytë, ti nuk do gabosh në qoftë se ti ke informacionin. Pra në qoftë se ti je më i ditur. Të zëmë, si do të e kam bërë disa herë shembull këtë, por unë dua ta bëj sërish. Janë dy dhoma. Në një dhomë jetojnë, po flasin budallënjt dhe në një dhomë tjetër flasin të zgjuarit. Askush nga të dyja palët nuk e ka dëgjuar njëri tjetrin. Por nëse ngrihet një budall dhe shkon dhe në mes të atyre të zgjuarve, do ta shikojnë dhe thonë, po ky çfarë flet kështu, ç'thot ky, se nuk e kuptojnë. Dhe e kuptojnë që është nivel më i ulët, por nuk e kuptojnë atë çka i thot, sepse është nivel i ulët. Mirë po, nga ana tjetër, ai niveli i ulët, pra budalli që shkon atje, nuk do i kuptoj. Dhe ai do kujton se ata të tjerët janë budallënj. Çdo thot kjo, nga e di ai i pa informuari, pra budalli, ta themi kështu, nuk doja ta thosh apo, nga e di ai budalli që nuk e ka informacionin. Sepse, e kam thënë edhe njerë këtë para ca kohësh, në një film që ka bërë Arnold Schwarzenegger para shumë vite, nga vitet 90, më kam betur në kujtes se bile kam shkarkuar edhe videon e teaserit, që ishte spoti fillestar, pra kur ka dal filmi, Total Recall, dhe thot në film, e hoqen atë pastaj nga qarkullimi, tregon disa piramida që dhe botën e tjerë, i menduar me përpikmëri. Dhe thot në film, your mind is the center of your life. Everything you do, everything you feel is... Jeta, me një fjalë, mendja jote është gjithçka ajo që ti prek, ajo që ti flet e tjerë. Pra mendja jote është gjithçka, në sintezë. Por, nëse do të vjedhim mendimin ose mendjen, një pjesë, ose në një farë kohe, ose të gjithën, ti, thot në film, si do ta kuptosh? S'ke për ta kuptuar kurrë. Pra, ti mund ta kuptosh në qoftë se ke informacionin. Pra, në të gjitha këto raste, pika bazë është informacioni. Dhe ku doja të dilja këtu? E kuptuat shumë mirë. Dua të dalë që ato që ne shpërndajmë këtu çdo ditë, ato diskutime që bëjmë çdo ditë, janë pikërisht pra informacione. Donse grimca të vogla si ato thërrimet e bukës, dal nga dal këto informacione rrisin ndërgjegjen, rrisin informacionin që me kalimin e kohës bëhet dije, dhe dija është pushtet. Mbajeni mend, vëllezër, motra o shqiptar, kudo që t'jeni, mbajeni mend. Unë nuk di asgjë, unë vetëm ato që di, ja u shpërndaj juve që ta diskutojmë së bashku. Unë ndes shkëndijën, pastaj do t'jeni ju, ata që duke diskutuar së bashku, ne informohemi dhe ecim përpara në një rrugë tjetër. Gjë, siç e kam thënë, që nuk e ka bërë kush deri tani, të paktën në trojën shqiptare, që ndajmë këto informacione së bashku dhe duke diskutuar marrim informacione, sepse që të gjitha ato informacione që japim këtu, pra në të gjitha videot, janë
sidoqoftë informacione, në çdo skaj, në çdo cep, sepse dal nga dal ato depozitohen në trurin ton dhe kur nevojitet një ditë ne i përdorim. Pra, ajo do kthehem prap tek ajo pyetja fillestare. Pra ju, në qoftë se do të kishit një buton që të ktheheshit mbrapa dhe të rregullonit jetën tuaj në gabimet që keni bërë, a do ta bënit? Kjo është e pyetja. Dhe tani po ju them që ta mbyllim këtu. Pikërisht këto informacione rrisin dijen dhe dia, siç e kemi thënë, është pushtet. Dhe në vite, në të gjithë këto kohërat që ne diskutojmë këtu së bashku, nuk bëjmë gjë tjetër veç se marrim informacione. Dhe këto informacione na bëjnë që të gabojmë më pak. Pra, të gjithë gabojnë, si që thash, por këtu i gjeni atë butonin që ju thash. Sidoqoftë, pak nga pak, por si ato thërrimet, si ju thash, por bëhet buka e madhe. Pra, informacioni që ne kemi. Në sintez, ju tregova se si mendonte Carl Jung për ndërgjegjen e njeriut, që ne e kemi ndërgjegjen, por ajo duhet kultivuar, që të marrim informacionin, sepse pastaj nga informacioni bëhet dije, dhe dia është tepër e rëndësishme në këtë botë, të paktën në jetën tonë të përditshme që jetojmë, këtë jetë që është për dikë më shpejt, për dikë më gjatë. Kështu që unë ju uroj një jetë të gjatë, sa më të gjatë, por mbi të gjitha të shëndetshme, dhe që të jemi sa më shumë këtu në këto videot së bashku, që duke diskutuar, përveç se marrim informacione dhe unë ju jap forcë, por më jepni edhe mua forcë, sepse sa më shumë jemi, aq më i kënaqur jam. Kështu që ju falenderoj që jemi për bashkë, shpërndajeni këtë video, ftoni miqtë tuaj që të shkruajnë në këtë kanal dhe natën e mirë shipe, kudo që jeni. Ju dua fort.